zakonisht kur jam kështu, kur dal darka shëpi, bëhem mamën e madhe. E tash je mamë mirë. Që një shoqë e shaka rritur nana, e ka belin, o për dy kolana, i e o, e ka belin, o për dy kolana, o, tet me dyje, o ja van ju sara, i e o. E disa njeri djetë që i kera për rejti ka thonë, o zët në kalli. Edhe e kanë vetë, ishte për me shoqën, vallahi e kërkje dhe kësi për kalitë i kishka okej. Shurmiq, jena me një këngëtare e cila është Sara, është Shkodrane. Ajte po që s'kom haru. Përshnetje, jo aso në ty s'kam haru. Ajna kanë me shumë dhe dreqë, më dje më ke prish pak qefin. Pse? Se je kanë shumë andryshe prej hera tjera. S'kam përshëndet, zakonisht kur jam kështu, kur dal darka shëpi, bëhem mamën e madhe. E tash je mamë mirë. Kërkoj faljen që ose ta kam përshqe. Sara, Sara, ti jetë mirë me muzikë. Po. Dhe ma dorën? Këshërne. O Allah, këshërne isho që shaka rritur nana. E ka belin, o për dy kolana, i e o. E ka belin, o për dy kolana, o. Tet me dyje, o ja van ju Sara, i e o. Ajte ba, thash mirë. Bravo. Sara, e ke qitë kongën, ka shku shumë, po tash apres me diçka tjetër? Po, nuk e di, kështu zakonisht më pëlqen me eksperimentu me provusen e treja, nështë mund të kena nëj zhonër popullor, nështë nëj rap. Shire, shire, jo për rap për ta gjojnë, ja, për ta gjojnë, ti më oficial bane një bashkëpune me ta, ashtu, shto okay. Të një një shkodrone me bane një bashkëpune, okay. Ty be për ta dojnë, full mi edhe e bojna, po, po, a praj kënë kongën tane? Tesha. Po, e di që zoni është pi gjumë që je qu, po me rëndësi është dishka përna. Mas marë zoni. Kërëna bashkë, kërëna, e di ka nga në këmë cu. Mas më thuj. Po, edhe e këmë shu një dita të plani be. Pësës më bane në video. O, po këmë haru. Besëm që në kur jam në rratë punës të jetin që në hupë në kejtë. Mirë, dadi shumë i vogël ti e për mu. Mini, mini, nuk ka sen që nësë muj me pagu. Na, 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 na. Janë dollë prej mund këtë të qa ki menu. Njëherë më ke pa, një qimë vjetë, s'ki me maru. Dere shumë i vogër ti e për mu. Nuk ka që. Ka dhe shupi modës, ti s'ki me haru. Pam, pam, hajde me mu, a pam, pam. Shko ku du, tam, pam. Shko në rotë sa. E ti, e ti, po s'ku zëva me thonë. Sar, pritët në i kongë rritash? Po, i kena bo do demo, do gjona, po nuk e ditesh. Je kon modele. Po. Ti jeton, ju nuk jeton në Shkodër, ti jeton në Gjermani. Në Gjermani jetojone. Sara, ti në Gjermani jeton, nga një ideja për një modele, një vajzë që unë të njofë, një vajzë që është super ëllë, me botën e muzikës, ka talenti për muzikë? Menoj se më nga nasi gjo, edhe një jashtë i hapën me provu, gjithë qatë qatë i teket. Edhe pse jo, mos më provu. Nështë adhez, nështë asdhez. E vërtit, a, jo, ti me dhez, ma veç, vesh me kalë benzinin e më t'lyve më t'kalë. E disa njeri djetë që i kera për rejti ka thonë, o, zët në kalli. Edhe je kanë vetë, ishte për me shoqën, vallahi e kërkje dhe kësi për kalitë i kishka okej. E shumë njërë. Që sot ditë kjo arë nërë qenë? Ka një 3-4 ditë që kena ardhë. Që 4 ditë s'ka në vizitua? Kena ardhë, po t'kam po, po ki kënë gjithmonë këshu në aksion në përsen e thesha s'po është të cej ma mirë se... Ti e din që unë t'kam si motër. Nështë as po në e varë. Jo, unë t'kam si motër edhe ti e din që edhe mas tullqinit nga komunikojnë në rrjetët sociale. Po, po, po. Edhe, a ti pa gjirimet e mija, videot e mija? Po, ti kam po krejt, gjithmonë ndali në për TikTok na që më krejt në jetu kalu mirë, jetu knaqë, qëfar mesazhi i kishe dhënë gjithë njerëzve kudo që janë? Ju kisha dhënë rinis shqiptare një mesazh, shijojeni jetën sa më shumë, mos e çani krytin çfarë tha doja, çfarë tha tezja, çfarë tha holla, veç shijoni pushimet, edhe në pushime. Çfarë tha tezja, u çu tezja, u çu holla, u çu kret mahalla. Se... Baba nana edhe bali, dojnë me ndonë nga djali, studenti nuk ka pare, nuk ka pasuri, hajtë bëjë sërë se ja bëjmë qarën, se jena të ri. Edhe qa ju kisha thonë, ju lutem, kur jenin pushime, mos rrini me të rritë varon. Se i shof shumë njerëz rrinë e diskutojnë grupe shoqënie. Gjona pa lidhje. Si idiota, veç deshje, veç deshje dhe në aksion, kalno, moj, kalno.
Edhe mos po që do që janë vinë shurët, e hekri edhe shurët. Ja, ja, ja. Edhe vinë banë e knasho, atmosferë. Po, jo, po thamë kështu, mos... Nuk du mjë po të uzonë, se isha... Ja, vëlla, të uzonë, që është të panilje. Vitri shoqët, i bëgjit jena tjetë... I zonë edhe një kanali e zemë ljopë qëtepër, badi hava. Sara, ta zemrën, je shumë e mirë, sante të plani beshi hemi, ta zemrën, edhe sante e kini vend për me në VIP, edhe në face pas taj, bashkë me shoqën tane si loqë. E, ja vë ha zemrën, mua. E ju të dashur me që mos të ndroni, sepse gjanat e mira i si edhe me veçna. Kosova info.